ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أنيب الروح، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تذكر الليزر في ضيما حديث جهدت رحمته المسلمين الصحيح نتي جاء أبي مالك سعد ابن طارق ابن أشيم الأشجعي رضي الله عنه إتيلي ترف من طنغ بابايتي سبرفيد صلى الله عليه وسلم كفم، من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله وكفر بما يعبد من دونه، وكفر بما يعبد من دون الله، حرم ماله ودمه وحسابه على الله. قصت لا إله إلا الله محمد رسول الله dhe më honë çdo gjë që adhurohet përveç Allahut rrethuar është bërë ndaluar gjaku i tij dhe pasuria e tij, është bërë paprekshme pasuria e tij dhe nuk lejohet derdhja e gjakut të tij, dhe llogaria e tij do të jetë tek Allahu subhanahu wa taala. Këtë hadith e ka transmetuar Sa'd ibn Tariq, pseudonimi i tij është Ebi Malik. Ka qenë një ndër tre transmetuesit e besueshëm. Ka vdekur gati në vitin 140 të Hijretit. Ky person ka transmetuar hadithin nga profeti sallallahu alaihi wasallam në anë të babait të tij. Pra, transmetuesi ndërmjet tij dhe ndërmjet profetit sallallahu alaihi wasallam është babai i tij, emri i cilit është Tariq ibn Ashyam. Personi vetëm që transmeton të hadithën nga Tariq ibn Ashyam ka qenë djali i tij Sa'd ibn Tariq, dhe më thënë Ebi Malik, sikur se ka thënë Muslimi rahimahullah. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam ka qaruar se nuk është mbrojtur pasuria dhe gjaku i personit vetëm me dy gjëra. Pa këto dy gjëra, pasuria është e pambrojtur dhe gjaku është i pambrojtur nga ana e muslimanëve. E para është dëshmia se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i tij. Pra të deklarojmë personi se i adhuruar i vetëm është Allahu subhanahu wa taala. Dhe e dyta është të mohoj çdo gjë që adhurohet përveç Allahut të lartësuar, të shfaqsohet dhe të largohet nga çdo gjë që adhurohet përveç Allahut të lartësuar. Nuk mjafton thjesht deklarimi, por duhet edhe veprimi. Pra, të shprehurit të shahadetit dhe veprimi sipas domethënies së shahadetit. Kjo është ajo e cila e mbron gjakun dhe pasurinë e njerëzit. Prandaj ka thënë autori, ky është një ndër hadithet e qarta që e sqaron dhe e komenton domethënien e shahadetit, la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. I cili thekson se nuk mjafton për mbrojtjen e gjakut dhe të pasurisë vetëm deklarimi i shahadetit. Madje nuk mjafton vetëm njohja e domethënies së shahadetit. Gjithashtu nuk mjafton vetëm me adhuruar personi Allahu subhanahu wa taala, të vetëm, por duhet të gjitha këtyre të shtojnë edhe mohimin e çdo gjëje që adhurohet përveç Allahu subhanahu wa taala. Pra, sikur kemi një person që deklaron shahadetin, por nuk e mohon atë që adhurohet përveç Allahut të lartësuar, ai nuk është futur në Islam. Dhe gjaku e pasurisë e tij nuk është mbrojtur nga muslimanët. Sikur të kemi një person që e pohon domethënien e shahadetit,
e njeh do më thënë e shahadet prap nuk është futur në islam si kur kemi një person e cili pohon e njeh do më thënë e shahadetit e adhruan Allahu në lartësuar të vetëm por nuk i mohon ata të cilët adhruan përveç Allahu të lartësuar edhe ky nuk është futur në islam edhe ky nuk është musliman dhe gjaku e pasuria e tij nuk është mbrojtur pra ky hadith është shumë i qartë kundra mushrikëve i dhujtarëve të cilët i badetin ja dedikojnë të tjerëve përveç Allahu subhanahu wa ta'ala u lutën të tjerëve u kërkojnë dim të tjerëve përveç Allahu të lartësuar u kërkojnë mbrojtje strehim e shpëtim të tjerëve përveç Allahu të lartësuar ai personin cili vepron në mënyrë të tillë ai nuk e ka vërtetuar tauhidin nuk e ka vërtetuar shahadetin nuk i pranohet atij islami dhe pra nuk është futur në islam dhe nuk mbrohet gjakut e pasurisë e tij derisa të deklarojnë mohimin në çdo gjë që adhurohet përveç Allahut të lartësuar, të braktisë dhe të largohet nga idhujtaria e idhujtarët. Të gjithë dietarët janë të një mendimi, pra kanë mendim unanim në lidhje me këtë çështje. Nuk ka kundërshtim asnjëri prej tyre. Të gjithë kanë thënë se nuk mbrohet gjaku dhe pasuria e personit deri sa të deklaroj shahadetin të përmbahet domethënies së shahadetit të plotësojë dhe të përmbushi kushtet, detyrimet dhe të drejtat e shahadetit dhe të largohet nga shirku, nga kundërta e tauhidit. Në qoftë se personi deklaron shahadetin dhe nuk i përmbahet rregullave e të drejtave të fesë islame, atëherë luftimin ndaj tij ekziston mbetet ka të njëjtin gjykim derisa ti përmbahet rregullave dhe detyrimeve të fesë islame. Gjithashtu nëse një person deklaron shahadetin, por nuk e lën shirkun, nuk e praktikon shirkun, ai luftohet derisa të lënë shirkun. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Luftoni ata derisa mos ketë më fitne, mos ketë fitne dhe të jetë feja e gjithë e sinqertë për Allahun e lartësuar, pra të adhurohet Allahu subhanahu wa taala i vetëm. El fitnetu na ayat ash-shirku sikur se kanë thënë dietarët. Pra luftoni ata derisa mos të ketë shirk, pra personi mos jetë më në shirk. Të luftuarit të lëmë shirkun, luftoni ata derisa të luftuarit të lëmë shirkun, të braktisin shirkun dhe të adhurojnë Allahu subhanahu wa taala të vetëm. Kjo është domethënia e ajetit. Pra nuk mjafton që njëri të deklarojë shahadetin dhe mos të braktisë shirkun. Pa braktisë shirkun, lufta do të vazhdoj ndaj njeriu derisa të lënë shirkun. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në surën Tauba: Fa idhan salakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum wakhudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad. Kur të kalojnë ashhuru al-hurum, muajt e shenjt, muaji i parë, muaji i shtatë. Pra muaji i parë është Muharram, Rajab. Pastaj kemi muajin Dhul-Qa'da dhe Dhul-Hijja, 11 dhe 12. Kur të kalojnë këto muaj, thot Allahu subhanahu wa taala, faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum. Luftoni, vrisni mushrikët kudo që i gjeni, wa khudhuhum, merrini ata. Rrethoni ata, wahsuruhum, waq'udu lahum kulla marsad. Dhe rrini atyre, zinu atyre vende të posaçme për të pritur të papriturat e tyre. Waq'udu lahum kulla marsad. Fa in tabu. Dhe në qoftë se do të pendohen, pra të pendohen të kthehen në shahadet, të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, të braktisin idhujtarin, shirkun, të lënë shirkun, të deklarojnë mohimin e çdo gjë që adhurohet për tjetër, që adhurohet përveç Allahut të lartësuar, fa in tabu wa aqamu as-salah, dhe të falin namazin, dhe të japin zakatin, fa khallu sabilahum, atë lini rrugën të lirë atyre, mos i vrisni më, mos i luftoni. Atëherë ka përmendur fillimisht fein tabu, në qoftë se do të pendohen, do të thonë krehen tauhid, lënë shirkun. Nuk më ka mjaftuar vetëm kaq për mbrojtjen e pasurisë së tyre dhe gjakut të tyre dhe për mos luftimin e tyre. Po ka shtuar dhe ka thënë të fal namazin të japin zakatin. Falë namazin e zakatit janë prej detyrimeve të shahadetit. Dhe njeriu i cili deklaron shahadetin, ky është argument për mbrojtjen e pasurisë së gjakut të tij dhe duhet më qëndru.
por urdhërohet që të përmbushi detyrimet dhe të drejtat e shahadetit dhe në qoftë se nuk i plotson atëherë luftohet derisa të plotësojnë ata. Edhe për këtë domethënien e këtij ajeti tregon hadithi i Ebi Hurairës radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë umirtu an uqatil an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bih. Jam urdhëruar që të luftojnë njerëzit derisa të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, të më besojnë mua dhe të besojnë asaj që un kam ardhur me ta. Feza fa'lu zalika usimu minni dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha wa hisabuhum 'ala Allah. Dhe në qoftë se këtë do ta veprojnë, pra do ta punojnë, do ta pranojnë dhe do ta punojnë, atëherë janë të mbrojtura nga ime, pasuria e tyre dhe gjaku i tyre, përveç se me të drejtën e saj. Pra përveç se me të drejtën e Islamit, dhe llogaria aty do të kërkohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Llogaria aty do të kërkohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, kjo është ajo që kanë kuptuar shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ka në Sahihun Buhari dhe Muslimit se kur vendosi Abu Bekr Siddiq radhiyallahu anhu për luftimin e atyre të cilëve e lanë fen Islam, e penguan dhënien e zeqatit, ju drejtua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dhe i tha: "A tuqatilu an-nas?" Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah." فإذا قال فمن قال لا إله إلا الله عصم مني دمه وماله إلا بحقها وحسابه على الله. إذا أبوي لفتون نيرزت في فرد نيرزت ندركو جي بفيدي صلى الله عليه وسلم كوش طوت لا إله إلا الله مبوهت تسوريتي ذي جاتويتي يا مرزوة جي لفتون نيرزت دي سطون لا إله إلا الله dhe kush thot për ty la ilaha illallah, nga ana ime është mbrojtur gjakut të tij dhe pasuria e tij, vetëm me të drejtën e Islamit, dhe llogaria e tij do të kërkohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka thënë Abu Bekr Siddiq radhiyallahu an, wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakah. Wallahi fa inna az-zakata min haqqi al-mal. Wallahi law mana'uni 'inaqan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqataltuhum 'alayhi. قال عمر فما هو الا ان رايت الله قد شرح صدر ابي بكر لذلك فعلمت انه الحق. ابو بكر رضي الله عنه اذا والله ان دو تلفتوي atë që bën dallim ndërmjet namazit dhe zekatit, sepse zekati është për të drejtës së pasurisë, pra është për të drejtës së shahadetit, për të drejtës që e ka përmendur profeti në këtë hadith, illa bihaqha, vetëm me të drejtën e saj. Do më thëmë të drejtën e Islamit, të shahadetit. Dhe shahat është drejta e pasurisë, prandaj do të luftohet derisa ta japin. Dhe hadithi tregon që luftohen derisa ta japin, thotë. Sepse është drejta e Islamit. Pastaj ka thënë, "Wallahi, sikur mos më japin një keç që ja japin profetit sallallahu alajhi wasallam, do të luftoj derisa ta shlyjnë dhe ta japin ata." Ka thënë Umar radhiyallahu anhu, kur vërejta se Allahu subhanahu wa taala ja kishte hapur zemrën e Ebubekrit për këtë realitet, për këtë të vërtet, kur e vërejtë se Allah subhanahu wa taala i kishte dhënë mundësia të qëllonin të vërtetën, erën dakord me ta. Dhe e mora vesh se kjo është e vërteta, kjo është hak. Pashu erën dakord me të gjithë sahabët dhe nuk kundështoi asnjëri prej tyre dhe i luftuan ata që penguan dhënë në zeqatit. Pra, të gjitha këto argumente tregojnë se gjaku dhe pasuria e njerëzit nuk është mbrojtur vetëm me deklarimin e shahadetit, derisa të mohojnë të kundërtën e shahadetit, që është shirku, dhe ti përmbahet domethënies së shahadetit. Të plotësojnë dhe të përmbushin detyrimet e kushtit të shahadetit. Pa detyrimeve të tij është falja namazit, dhënia e zekatit, përmbajtur rregullave të fesë islame. Sikur një person për shembull mos të marrë abdest për faljen e namazit, luftohet derisa të marrë abdest dhe të falë namazin. Sikur një person mos të kryej zekatin, ja merr atij fuqimisht prisin muslimanëve dhe kërkon për ti që të shlyej në vjetë të kryej zekatin. Pra përderi sa, prisin muslimanve, e lufton njërzit, dhe i sa të falin namazet, të japin zekatin. Atëherë, që ka mendoni për shirkun? Që ka mendoni për ata që u akushtojnë adhurimin të tjerve përveç Allahot? Ata që u drejtohen idhujve, varezave, vendeve të mira, falxhove, magjistarve? Nuk ka dyshim. Pe, argumentet të regojnë që këta loj njërzish luftohen nga prisin muslimanve dhe ushtria ti, deri sa ti nështrohen të uhidit, të panojnë të uhidin, dhe të praktisin shirkun.
Për këtë tregojnë thënje të shumta të dietarëve. Ne tham pak më parë që kjo është ixhma, është mendim unanim i të gjithë dietarëve. Nuk ka kundërshtim asnjëherë për ty në lidhje me këtë çështje. Prandaj ka thënë Shejhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, të gjithë dietarët janë të një mendimi. Se në qoftë se një grup njerëzish nuk do të zbatojnë një nga dispozitat e fesë islame, një nga rregullat e fesë islame, pra do të grupohen dhe do ta pengojnë apo nuk do ta zbatojnë në mënyrë të grupuar, luftohen derisa ta zbatojnë ata. Sikur se ka vepruar Abu Bekri Siddiq radhiyallahu anhu, dhe pas një kundërshtimi të vogël që e bëri Omeri, nuk pat më asnjë kundërshtimi. Pa ka qenë ixhma prej tyre. Kur pyetur Sheikh Ruzam ibn Taymiyyah rahimahullah për luftimin e tatarëve, tatarët dëshmojnë shahadetin mongolët që prej tyre psoi qeveria islame, halifati musliman apo muslimanët disfat të madhe. Luftuan plaçkitën, grabitën, vran, e prenë çdo gjë që gjinin përpara. Me luftimin e tyre është vërtetuar fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë la taqumu sa'atu hatta tuqatilu qauman sighar al-a'yun humra al-wujuh zulfa al-unuf ka'anna wujuhahum al-mijan al-mutraqa. Nuk do të bëhet kiameti derisa të luftoni disa njerëz me sy të vegjël, me fytyra të kuqe, domethënë kafe anën kuqe, me hund të sheshta të gjera, me fytyra të gjera të rrumullakta, si mburojat. Wa hatta tuqatilu qauman yanta'ilun ash-sha'ra, dhe derisa të luftoni disa njerëz rrobat e të cilët do të jenë prej leshi dhe nahat e tyre do të jenë prej lëkura prej leshi. Kjo ka ndodhur. Sikur se ka thënë Imam an-Nawawi rahimahullah, në luftimin e muslimanëve, në luftrat që filluan muslimanët me mongolët, me tatarët, muslimanët kanë pësuar disfata të mëdha për tatarëve. Për shkak se e lanë fenë Allahu subhanahu wa taala. E rëndësishme është pyetur Shejhu Sami Temia për ta, sepse ata ishin të përzier, kishte për tyre që dëshmojnë shahadetin. Gjithashtu Shejhu Sami Temia rahimahullah ka thënë, edhe pse kanë dëshmuar shahadetin, përderisa nuk pranojnë detyrimet e shahadetit, përderisa nuk zbatojnë Islamin për pikëmëri, atëherë luftohen derisa ti përmbahen Islamit krejtësisht. Gjithashtu, kur është pyetur ose kur ka folur Shejhu Sami Temia për Rufait, sufistët të cilët dolën që ditën njerëzit friksuan njerëzit në rrugët e Damaskut, qaheshin e priheshin me ato mashtrimet e tyre, me ilaçe që i përdorin, qaheshin e priteshin edhe dinin për njerëz të merroshin njerëz për tyre. Shejhu Sami Temia rahimahullah urdhëroi sultanin dhe administratorët e tij apo njerëzit në kontrollin e tij që të luftonin derisa ta linin gjë të tillë dhe të pendoshin tek Allahu subhanahu wa taala. Sa nuk kanë ilaç tjetër ose të kthehen ose shpata. Dhe pse thonë shahadetin? Shumë musliman, kjo është bindje e tyre sot. Në për botën islamë, në qësë dhe shëtisës, thonë, si të luftosh ku thonë shahadetin? Jo, duhet i përmbahen të më thonë se shahadetin. Nuk me thonë vetëm deklarimi me gojë, duhet zbatimi, duhet besimi me zemër, të thënë me gojë dhe zbatimi me punë, praktikimi, mohimit të kundës së tauhidit. Qëse njëri nuk e mohon të kundës së tauhidit, atëherë gjaku dhe pasuria e tij nuk është e mbrojtur. Kjo është çështje shumë e qartë dhe nuk kanë kundërshtim në të dietarët e fesë islame. Për gjërat që tregon hadithi, është fakti se në qoftë se njeriu deklaron shahadetin, atëherë fillimisht nuk lejohet derdhja e gjakut të tij dhe prekja e pasurisë së tij. Derisa të qartësohemi mirë dhe të vërtetojmë se a ka thënë sinqerisht apo jo, nuk mund të vërtetohet vetëse pasi të kërkohet për ti që të bëtojnë detyrimet e fesë islame. Në qoftë nuk pranon që të braktisi i dhujtarin apo të falë namaz dhe japës dhe qatin, këtë regon se a i nuk ka qenë sinqer dhe luftohat. Qartë? E dyta, hadithi të regon se ka njërës të cilët deklarojnë shahadetin, por nuk e mohojnë të kundër të në ti. Që nuk mbrohet gjaku dhe pasurit ti, dhe i sa të mohojnë të kundër të në shahadetit. Gjithashtu hadithi të regon se duhet me pranuar shahadetin dhe mësërin e ti, me zemër me gojë, me mohuar të kundërt në ti shirkun, me besuar të gjithë ato që erdhi me të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. I vështu hadithi tregon se mjaftohemi me pamjen e jashtme të njerëzit, me ato që e shfaq njeriu, nuk merremi me ato që e fshehmë në zemrën e tij. Ato që e fshehmë në zemrën e tij e lëm tek Allahu subhanahu wa taala. Sepse në fundin e këtij hadithi profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë wa hisabuhum ala Allah, dhe zogëria e tyre do të jetë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra në qoftë se njeriu ka shprehur me gojë dhe me zemër për gënjeshtor nuk e beson, pra e shpreh, deklaron shahadetin me gojë dhe nuk e beson me zemër, llogaria e tij do kërkohet tek Allahu i Lartësuar. Do dalë ka Allahu subhanahu wa taala. Në çonse ka qenë e tillë, atëherë do të jetë ndëshkim tek Allahu subhanahu wa taala. Është munafik. Por
neve do të mjaftohemi me pamjen e njerëzve të jashtëm, me atë që e publikojnë dhe deklarojnë, kurse atë që e fshehin në zemrat e tyre e lëm për tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj autori ka thënë se më qartë dhe më gjerë këtë kapitull, domethënë komentin e shahadetit, e sqarojnë kapitullit e ardhshëm, sepse në kapitullit e ardhshëm ka përmendur të kundërtën e shahadetit, shirkun. Ka përmendur mjaft për llojeve të shirkut, shirku i madh dhe shirku i vogël. Ka sjellur mjaft argumente në këtë çështje. Ka sjellur mjaft për gjërave që njerëzit bien në tonë shirk. Ka sqaruar mjaft për mjeteve apo mënyrave që njerëzit me anë të tyre arrin në shirk të madh. Ka sjellur argumente për to dhe i ka hedhur poshtë ato. Dhe duke filluar që tani e tutje, do të shpjegojmë në mënyrë të shkoqitur shahadetin. Pra do të përmendim të kundërt e shahadetit. Shirku i madh, shirku i vogël, llojet e shirkut të madh, gjërat të cilat bëjnë pjesë në shirkun e vogël apo që bëjnë pjesë në shirkun e madh, to do t'i marrim vjetin lajt të barë këtanë në mënyrë të detajuar. Dhe në këtë form kuptojmë se këto janë të kundërtat e tauhidit. Kush është qëllimi që do t'i përmendje ato autorin? Qëllimi është se gjërat qarohen me të kundërtat e tyre, qartësohen me të kundërtat e tyre. Kur të njohësh shirkun, llojet e shirkut, gjërat që janë shirk dhe gjërat që nuk janë shirk, e kupton realitetin e tauhidit, e kupton se kush është shirk dhe kush nuk është shirk, që të lejohet me e vepruar. E kupton se kush është rruga për të shpëtuar në mënyrë të përhershme, Allah subhanahu wa ta'ala në ruajt për ti. Autori ka thënë, bab min e shirki libsu el khajt wal halqati li izalati el bela au defi. Për shirkut është vendosja e halkave ose veshja dhe vendosja e penjve për ngritjen dhe largimin e sprovës, si se të dëmit që i ka rënë njeriu. Pra autori thotë që për shirk e halk apo diçka tjetër që do të sqarojmë më gjerë bidhin e lahit e barë kohë të ala në mësimin e ardhshëm, me qëllim që njeriu të shmangi fatkesin a dëmin që i ka rënë apo që ka frikë se mos me i rënë. Fjala e tij për shirkut. Shirku është e kundërta e tauhidit. Është e kundërta e tauhidit. Do të kemi parasysh se ka për shirkut që e eliminon tauhidin krejtësisht, e asgjëson tauhidin, bie krejtësisht kundërshtim me tauhidin. Dhe ka për shirkut që nuk e eliminon origjinën e tauhidit, por bie në kundërshtim me përkryeshmërinë e tauhidit. Pra ka gjëra, ka vepra, ka punë, ka thënie të cilat nëse njëri i thot apo i vepron e mangësojnë të uhidin e ti, ose e bëjnë të paplodhë dhe të papërkryer të uhidin e ti, por nuk e eliminojnë origjinën e ti. Pra mbetet akoma njeriu muahid besimtar, vetë është mëkatar, është gjunafqar, ka rënë shirk vogël. Atëherë, kemi shirk i cili e eliminon origjinën e të uhidit krejtësisht dhe e bën njeriu jo musliman, mushrik. Dhe kemi shirk i cili nuk e eliminon origjinën e të uhidit, por eliminon përkryeshmërinë e të uhidit. Bien kundërshtim me përkryeshmërinë e tauhidit. I pari është shirku madh dhe i dyti është shirku i vogël. Për sa i përket dytit, kemi gjëra, kemi vepra ose kemi thënie dhe vepra të cilat janë më shumë bien kundërshtim me përkryeshmërinë e tauhidit. Por për sa i përket personit që i vepron apo i thot, ka raste që mundet me thënien dhe me veprimin e tyre të kalojnë në shirk të madh, të eliminojnë origjinën e tauhidit të tij. Pra kjo varet nga besimi i tij. Dhe ka raste që është thjesht shirku vogël që eliminon përkryeshmërinë e tauhidit, kundërshton përkryeshmërinë e tauhidit, por nuk eliminon origjinën e tauhidit. Dhe jap një shembull konkret për këtë para se me filluar me sqaru rreth shirkut të madh, shirkut të vogël, për kufizimin të çdo njërit prej tyre dhe llojeve të çdo njërit prej tyre. Betimi në diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala është një thënie, është për shirkut në thënie, në fjalë, në të shprehur, që konsiderohet shirku vogël. Por në qoftë se shoqërohet me madhërimin e betuesit në gjën që betohet në të përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, me madhërimin e saj sigur madhëron Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë kjo është shirku madh që të ngjit nga feja islame. Për shembull, një person betohet në një varr, në një evlija. Betimi thjesht është shirku vogël. Por në qoftë se madhëron këtë evlija duke ngritur ato në gradën e Allahut subhanahu wa taala, atëherë ky betim është shirku madh që e nxjerr nga feja islame. Shirku ka ardhur në dy domethënie. Domethënia e parë e shirkut është barazimi i Allahut subhanahu wa taala
me krijesat e tij në gjërat të cilat janë të veçanta për Allahun Subhanuhu Teala, të cilat i takojnë vetëm Allahut të Lartësuar. Kjo është domethënia e përgjithshme e shirkut. Dhe këta kemi tri llojesh. Lloji i parë, barazimi i Allahut Subhanuhu Teala me krijesat e tij në veçoritë e rububies, të cilat janë të veçanta për Allahun Subhanuhu Teala, të cilat i takojnë vetëm Allahut Subhanuhu Teala, si për shembull në rizk, në krijim, në ngjallje, në marrjen e jetës, në rregullimin e çështjeve e të tjera. Ne e barazu Allahun Subhanuhu Teala me krijesat e tij këto çështje. Kur njeriu a dedikon këto çështje të tjera përveç Allahut Subhanuhu Teala, këto gjëra a dedikon të tjera përveç Allahut Subhanuhu Teala, kjo thotë që ai ka barazuar këto krijesa apo këto gjëra me Allahun Subhanuhu Teala. Së dyti, barazimi Allahut Subhanuhu Teala me krijesat në veçoritë e uluhijes, të cilat i takojnë vetëm Allahut Subhanuhu Teala. Dhe në qofë se u kushtohen apo u dedikohen të tjere krijesave, kjo do thotë që i kemi barazuar krijesat me Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe së treti, barazimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala me krijesat e ti në emrat dhe cilësit e ti. Në emrat dhe cilësit e Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kjo bëhet duke i mohuar emrat e cilësit e Allahu Subhanahu wa Ta'ala ose duke i ngjasur ato me krijesat. Duke i ngjasur me krijesat. Kjo sipas të shprehurit të dietarëve të akidës, ju temthil ngjasim, sepse kjo është përmendur në Kur'an. Ju temthil ngjasim. Shembullim ose ngjasim e Allahut subhanahu wa taala me krijesat e tij. Pra, sipas domethënies së përgjithshme, shirku do të thotë barazimi i Allahut subhanahu wa taala me krijesat e tij. Në veçoritë e Allahut subhanahu wa taala, pa në gjërat që i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa taala. Në rububie, në uluhie dhe në esma o sifat. Do më thënje e veçant është me adhuruar të tjerë përveç Allahu Subhanahu wa Ta'ala ose me ju bindur të tjerëve përveç Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kjo është do më thënje e veçant. Dhe pikërisht kjo është përmendur në Kur'an dhe në Sunna, dhe këtë e kam përdorë dietarët e selefëve. Kur përmendet shirku në Kur'an dhe në Sunna, ose në shprehjet e selefëve të këtij ummeti, për qëllim kanë shirkun në ibadet, shirkun në adhurim, shirkun në bindje, shirkun në ligjvënje. Këtë kanë për qëllim në fjalë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij dhe dietarët e selefëve. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an: "Inna al-hukmu illa lillah." Gjykimi nuk i takon vetë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu ka thënë Kur'an: "Ela lahu al-hukmu wal amru." Allahu subhanahu wa ta'ala i takon gjykimi dhe rregullimi i çështjeve apo komandimi, urdhërimi. Gjithashtu ka thënë Kur'an: "O minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Ka për njerëzve të cilët marrin përveç Allahu subhanahu wa ta'ala rival, si i duan ata si dashuria ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu ka thënë Kur'an: "Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna." Ata adhurojnë të tjerë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, të tjilë të cilët nuk u bëjnë dobi atyre dhe as nuk u bëjnë dëm, dhe thonë këta janë ndërmjetësuesit tanë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne i adhurojmë këta sepse këta ndërmjetësojnë për ne tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është shirk. Kjo është shirk. Është shumë e shumë argumente të tjera të cilat flasin për shirkun në ibadet dhe në bindje, në paa. Kjo është domethënia e veçantë e shirkut, pra sikur se tham. Dhe kjo është përmendur në Kur'an dhe Sunne dhe në fjalët e selefëve. Sipas domethënies së veçantë, shirku ndahet në tri lloje. Shirku i madh, shirku i vogël dhe shirku i fshehtë. Shirku i madh është me adhuruar të tjerë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, apo me ju bindur të tjerëve përveç Allahu subhanahu wa ta'ala në atë që e bëjnë halal, apo e bëjnë haram, apo vendosin ligje, gjykojnë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Shirku mas ka njëst loje. Djetarët kanë përmendur disa loje të spikatura, në të cire shpesh bjen të njerëzit, në kërë nuk do thotë se nuk ka loje të tjerë, ndoshta gjerësisht në mënyrë të detajuar ne do të përmendim mjaft për llojeve të shirkut të madh gjatë kapitujve që do t'i komentojmë të kitabut tauhid, të librit të tauhidit. Por të përmendim katër më të spikaturit prej tyre, të cilët i ka përmendur Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah,
Lloji i parë është shirku i lutjes, shirku dua. Me lutjen bëjmë, kemi për qëllim duaul mes'ala wa duaul ibada. Pra, me lutur dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala apo me dedikuar adhurimin dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Argumente për këtë janë të shumta. Do të ketë një kapitull veçantë që do të flasim lidhje me këtë lloj të shirkut të madh, kështu që nuk do zgjerohemi të shumë. Nuk do të marrim as argumentet në mënyrë të gjerë apo të detajuar. Lloji i dytë është shirku në qëllime, në qëllime. Shirku niyat wal qasd wal iradat. Ky është lloji i dytë. Domethënia e këtij lloji është që njeriu me patur për qëllim me të gjitha veprat e tij në mënyrë të përgjithshme apo të detajuar të tjerë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra kur bën ibadete, kur kryen vepra, ai vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, vetëm të tjerë përveç Allahut ka për qëllim, dhe jo Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë që është qëllimi i tij është kjo dynja, apo gjërat e kësaj dynjaje, dhe jo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është shirku më i madh nga feja islame. Dhe ne do të bëjmë ndryshimin, domethënë, ndërmjet kësaj dhe ndërmjet syve fajsisë. Do bëjmë gjithë atë ndryshimin ndërmjet nifakut të madh dhe nifakut të vogël, apo ndërmjet nifakut të madh dhe syefajsisë, apo rasti kur syefajsia të nxjerr nga feja islame dhe kur syefajsia është thjesht shirku i vogël dhe nuk nxjerr nga feja islame. Por tani shkurtimisht theksojmë se me patur për qëllim njeriu me veprat e tij në përgjithësi apo në mënyrë të detajuar, të tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala është shirku që të nxjerr nga feja islame. Domethënë këtë që qëllimi i tij të jenë të tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala. Për këtë Allahu na thua ka thënë në Kur'an, ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an në surën Hud: Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma san'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Të tillët janë ata të cilët nuk u takon në akhirat vetë zjarri. Do të jetë pavlefshme, papranueshme që kanë punuar në dynjë dhe nuk kanë për të marrë për të asnjë lloj shpërblimi. Pra këta janë ata të cilët krejtësisht ibadetin e tyre e bëjnë për një qëllim të kësaj dynjaje apo për gjëra të kësaj dynjaje dhe jo për hir të Allahut subhanahu wa taala. Lloji i tretë është shirku në taa, në bindje. Pra me ju bindur njeriu dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, në atë që e bën halal apo e bën haram përveç Allahut subhanahu wa taala. Me panuar atë që e bën halal apo haram përveç Allahut subhanahu wa taala, apo në ligjin që i vendos përveç Allahut i pranon dhe i beson, ashtu sikur se i vendosin apo i përcaktojnë të tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është shirku më i madh nga feja islame. Ka thënë Allahu lartësuar në Kur'an: "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida." Ata i morën ahbarahum wa ruhbanahum, ata i morën dietarët e tyre, ahbarahum wa ruhbanahum, dhe murgët e tyre, asketët të adhuruar përveç Allahu subhanahu wa taala, i ban vija zota përveç Allahu subhanahu wa taala. Si në ato që bëjnë halal u bindeshin, në ato që bëjnë haram përveç Allahu subhanahu wa taala u bindeshin, sikur se ka ardhur në hadith në Adi ibn Hatem. Ne kemi sqaruar këto në herën e kaluar, gjithashtu do të vini kapitulli i veçantë ku do të sqarojmë këtë ajet dhe do të sqarojmë se kur bindja është shirk i masin nga feja islame dhe kur nuk është e tillë. Qartë? Lloji i katërt është shirkul mahabba, shirku në dashuri. Pra me dashur të tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala. Dashuria që i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala, me u dedikuar të tjerëve përveç Allahut subhanahu wa taala. Me i dashur të tjerët ashtu si kusë donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është shirku masin gjithë nga feja islame. Ka thënë Allahu lërësua në Kur'an: O minë në nasi me jetëkhidu min dunillahi andada ju hibbu në hum ka hubbillah. Ka për njëzve të cilët marrin rival përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, të cilët pra adhrojnë rival përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, të cilët i duan si dashuri e ty ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Dashurin kur është shirk, kur nuk është shirk, llojet e dashurisë do t'i sqarojmë inshallah taala në një kapitull të veçantë. E rëndësishme ishte që të theksojmë fjalë të tërheqim vëmendjen për një lloj për llojeve të shirkut të madh, i cili është shirku i dashurisë. Këto pra ishin katër prej llojeve të shirkut të madh. Tani të kalojmë ke shirku i vogël. Ç'është shirku i vogël? Shirku i vogël
është çdo thënie apo vepër të cilën shariati e ka quajtur shirk dhe nuk arrin gradën e shirkut të madh. Ndryshe, kanë thënë dietarët e lezhet të dajme, komisionit të përhershëm të fetuas të Arabisë Saudite, çdo thënie apo vepër është çdo thënie, shirku vogël është çdo thënie apo vepër të cilën e ka ndaluar Allahu subhanahu wa ta'ala, e cila është mjet që të çon në shirkun e madh, dhe shariati e ka quajtur shirk. Atëherë, ky përkufizim përbëhet nga tri gjëra. E para, çdo thënie dhe vepër. E dyta, që është mjet për në shirk, mënyra apo shkak apo mjet që të çon për në shirk. Dhe e treta, për në shirkun e madh, kuptohet? Dhe e treta, që shariati ka quajtur shirk. Që shariati ka quajtur shirk. Prafërsisht, të njëjtën gjë ka thënë edhe Sa'di, rahimahullahu ta'ala. Por ky është përkufizimi i shirkut të vogël. Kemi disa gjëra, disa rregulla apo disa forma për të dalluar shirkun e madh nga shirku i vogël në tekstet e Kur'anit dhe Sunetit. E para, pra si dallojmë shirkun e madh nga shirkun e vogël? Se përmend hadith profetit sallallahu alaihi wasallam, kjo vepër është shirk apo kjo thënie është shirk. Tani si dallojmë se kjo është shirku i madh apo shirku i vogël? Dietat kanë përmendur disa gjëra me anë të cilave ne mundet që të orientohemi për të bërë dallimin ndërmjet shirkut të madh dhe shirkut të vogël. E para është deklarimi në mënyrë të qartë se kjo vepër apo kjo thënie është shirku i vogël. Për shembull, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith që ka transmetuar Imam Ahmedi në Musnedin e tij, "Akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar." Qalu wa ma ash-shirku al-asghar ya Rasulullah? Qala ar-riya. Gjën që e kam frikë më shumë për ju është shirku i vogël. Than, o i dërguar i Allahut, kush është shirku i vogël? Tha, ar-riya, është syefaqësia. Ja, syefaqësia është shirku i vogël. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam qartë ka thënë që është shirku al-asghar, shirku i vogël. E dyta është të përmendet një thënie apo një vepër që është shirk, dhe fjala shirk në argument jetë përmendur e pa shquar, jo është shquar. Pra, të jetë përmendur pa elu tarif. Elu tarif është një pjesës e cila e këthen fjalë në gjuhën arabe, nga e pa shquar në të shquar. Këtë ka përmendur Shekhu Islam Ibn Taymija, rahimahullah, në Mejmu'ul Fetawa, në më falin në Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Argument për këtë, pra një shembull për këtë kemi fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam, inna ar-ruqa wat-tamaima wat-tiwalata shirkun. Vërtet lutjet që përdoren, që thuhen për të ofruar të smurve, ar-ruqa wat-tamaima, pra ruqjet, vërtet ruqjet, wat-tamaima nuskat, wat-tiwalata dhe magjia që bëhet për afrimin ndërmjet burë dhe gruas apo për ndajën ndërmjet tyre është shirk. E ka përmendur fjalën shirk të pashquar, jo të shquar, pra pa elutari, pa pjesën që e kthen fjalën në gjuhën arabe, nga të pashquar në të shquar, kjo tregon se është shirku i vogël. E treta, prej mënyrave që bëhet dallimi me to nga shirku i vogël nga shirku i madh, si dallojmë me to shirkun e vogël, është komenti sahabeve, shokut profetit sallallahu alaihi wasallam, ata e kuptojnë më mirë se ne. Dhe për këtyre është betimi. Betimi, profetit sallallahu alaihi wasallam ka përmendur mjaft hadithe se betimi diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala është shirk. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thënë që bëhet fjalë për shirkun e vogël dhe jo për shirkun e madh. Dhe këtë ka thënë pikërisht në komentin e fjalës Allahut subhanahu wa taala, "Fela taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Mos i bëni Allahu subhanahu wa taala rival ka shok dhe ju e dini një gjë të tillë. Ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, al-andadu ash-shirk. Rivalet al-andad që janë përmendur ajet shirkun. Shirku sot është ibn namlati as-sauda ala safatin sauda fi lejlatin dhalma. Shirku sot që është përmendur në këtë ajet është më i fshehtë se sa
do të më i fshehtë dhe më i panjohur se sa milingona e zez në rasën që më thot është i thënë një personi Wallahi wa fulan le fa'alen në këdha, betohem në Allahun dhe në fulanin se do të bëj këtë gjë, e kështu dhe kështu me rasë. Pra këto e ka konsideruar për shirku të vogël. Ka thënë shirku l'azghar, shirku i vogël, ka thënë. Pra këto ishin tri forma apo tri mënyra me anë të cilave mundet neve të bëjmë dallimin ndërmjet shirkut të madh dhe shirkut të vogël. Kemi edhe një shembull tjetër për këtë mënyrën e tretë. Kemi fjalën e njëri për sahabe i cili kur ka fol për shirkun që bëhet me anë të tatajur, pesimizmit, ka thënë et të tajuru et tira të shirkun o ma minna illa anë Allah subhanahu ta'ala idhëhibuhu bit të vakull. Ka thënë et të tajur pesimizmi, dhe më thënë njëriu me lidhur fatin e ti me shkaqja apo gjërat të cilat Allah subhanahu ta'ala nuk ka bërë shkak për njohin e ta më ardhmes, apo të për njohin e të mjës apo të keqes, apo për njohin e fatit, pa njëriu më u bërë pesimizm me një gjën që e djon, me një gjën që e shikon me një vend apo me një kohë. Ky është e tëra apo e të tëjur që do të ketë një kapitull posaçëm ku do të sqarojmë në mënyrë të gjerësishme bijet ndaj të barkut të ana. E rëndësishme këtu është kjo është shirk. E sahabi me fi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu transmetuesi i këtij hadithi thotë që çdo njeri prej nesh bie në një gjë të tillë. Pa Allah subhanahu wa ta'ala këtë e zhduk me anë të mbështetjes në të. Pa duke u mbështetur Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu lutur e zhduk një gjë të tillë. Allah subhanahu wa ta'ala e zhduk një gjë të tillë. Kemi edhe një mënyrë tjetër, e cila nuk është shumë e qartë, por se është mirë që të sqarohet. Dhe këta më fjalë mund ta dallojnë dietarët, ato të cilët studiojnë mirë tekstin, duke studiuar domethënien e argumentit, vërejnë se bëhet fjalë për shirkun e vogël dhe jo për shirkun e madh. Për këtë kemi hadithin që transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, ku Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ka njerëz prej umetit tim, të cilët do të jenë një thatësirë, thatësirë të madhe. Flenë gjumë, bie shi natën, jerëzukuhum Allah subhanu ta rizkan min e sema, fe jusbehune kafirina, e kulune motirna binau i këdha. Gdhinë qafira, për edhe më thënë më huës, duke thënë se ne në karën shiu për shkak të këti ylli, apo këti planeti, apo kësa gjaje. Kjo është shirku vogël. Pse? Sepse kjo është mohimi mirësisë dhe begatisë që i në ka bërë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe mohimi mirësisë e begatisë që në ka bërë Allah subhanahu wa ta'ala është kufri vogël apo shirku vogël, sigur se kanë thënë dietarët. Lloji i tretë është shirku i fshehtë. Shirku i fshehtë. Shirku i fshehtë në fakt është shirku vogël. Dhe sigur se si pas komendë profetit sallallahu alaihi wasallam është që e fajsia. Ka thënë profetit sallallahu alaihi wasallam në një hadith të saktë: Ela ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-Mesih ad-Dajjal? Qalu bala ya Rasulullah. Qala ash-shirku al-khafi an yaqum ar-rajulu yusalli fa yuzayyinu salatahu lima yara min nazar ar-rajul ilayh. Ka thënë, unë do të lajmëroj juve për atë që e kam më frikë për ju se sa Dajjalin. Kanë thënë, urdhërojë dërku Allahut në lajmëroh. Sa, ajo që kam më shumë frikë për ju, se sa Dajjalin është shirku i fshehtë. Të çohet personi për të falur, dhe ta hieshojnë, ta zbukurojnë, apo ta zgjasin namazin e ti, nga që vëren njerëzit, se janë duke e vështruar, duke e shikuar. Për ta shikuar, për ta lavdruar njerëzit, ajo zgjat e zbukuron dhe hieshon namazin e ti. Kjo është shirku fshehtë. A kjo është suaj fajsia. Sikur se e përmend në një prej haditheve që ka transmetuar Muslimi Muhammed në Musnedin e tij, suaj fajsia është shirku vogël, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirk al-asghar." Janë që e kam më shumë frikë ndaj jush është shirku i vogël. Sa ngushë është shirku i vogël, o i dërguar Allahut, sa arria, sa suaj fajsia. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam shirkun e fshehtë ka komentuar me suaj fajsinë. Se fajsin në hadithin e dy që e përmenda e ka përmendur si shirku i vogël, si rjedhoj shirku i fsheht është pikërisht shirku i vogël. Pra shirku i fsheht sa është një pjesë e shirku të vogël.
Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të na ruaj nga shirku i madh dhe shirku i vogël. Tani shkurtimisht do të përmendim dallimin ndërmjet shirku të madh dhe shirku të vogël. Që të gjithë ju e dini. Shirku i madh nxjerr nga feja islame, shirku i vogël nuk nxjerr nga feja islame. Në qoftë se njeriu vdes në shirku të madh do të jetë i përheshtur në zjarr të xhehenemit, kurse në qoftë se njeriu vdes në shirku të vogël, edhe në qoftë se do të ndëshkohet me dëshirin e Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk do të jetë i përheshtur në zjarrin e xhehenemit. Shirkun e madh nuk e fal Allahu subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk fal në ju bësh shok atij, dhe fal mëkat të tjerë përveç shirkut, atë që dëshiron. Kurse shirkun e vogël kanë kundërshtim dietar. Disa dietar thonë që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e fal edhe shirkun e vogël. Ai që vdes në shirku vogël, Allahu subhanahu wa ta'ala ndëshkon, merr ndëshkim që meriton, pastaj del nga zjarri i xhehenemit. Kurse disa dietar janë të mendimit se shirku vogël është prej mëkateve të mëdhaja, të cilat janë nën gradën e shirkut të madh, si rrëdhoi janë në dëshirin e Allahut subhanahu wa taala, nëse dëshiron Allahu subhanahu wa taala fal, dhe nëse dëshiron nuk e fal. Këto pra ishin dallimet kryesore ndërmjet shirkut të madh dhe shirkut të vogël. Mund të bëjmë edhe një dallim tjetër, të cilin e nxjerrim nga përkufizimi që i bëm shirkut të madh dhe shirkut të vogël. Shirku i madh është më i kushtuar një nga llojet e ibadeteve, diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Pra me ja kushtuar ibadetin diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kurse shirku vogël është mjet, mënyra apo shkak që të çon apo të përcjell për në shirkun e madh. Pra nuk është shirku i madh, por është udh, është mjet, është rrugë, është shkak që të çon për në shirkun e madh. Allahu subhanahu wa taala na ruaj nga gjitha llojet e shirkut. Atëherë, përfundimisht i bëjmë përmbledhje kësaj që e përmendëm, edhe them që kemi për shirkut që e eliminon origjinën e tauhidit e bën njeriu mushrik jo musliman. Dhe kemi shirk i cili nuk e eliminon kryesisht tauhidin, por eliminon kundërshton përkryeshmërinë e tauhidit, yani yunafi kamal at-tauhid. Dhe të gjithë këto inshallah taala në mënyrë të detajuar do të sqarojmë në mësimet të ardhme inshallah taala. E theksoj edhe një herë arsyen e çajit të shirkut, të llojeve të tij, të pjesëve të tij, të gjërave apo pamjeve apo dukurive që njerëzit kanë në shirk. Arsyeja që ne e sqarojmë këto të detajuar është të sekurën të kundërat e shahadetit, të kundërat e teuhidit, dhe që të kuptojmë teuhidit sa më mirë. Të adhurojmë Allahu subhanahu wa ta'ala, blirësisht, sinqerisht, duhet pa tjetër të njohim të kundërat e teuhidit që është shirku. Elhamdulillah rabbil alamin. في نحرها والمخ من تلك العظام النحلي ويرى خرير الدم في أودادها متنقلا من مفصل في مفصلي أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني في الزمان الأول يا من يرى يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول يا من يرى يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول يا من يرى ويرى وصول غذاء الجنين ببطنها في ظلمة الأحشاء بغير تمقره يا من يرى ويرى مكان الوطئ من أقدامها في سيرها وحثيثها المستعجل يا من يرى يا من يرى ببطنها في ظلمة
ظلمت الأحشاء بغير تمقر يا من يرى ويرى مكان الوطن من أقدامها أقدامها في سيرها وحثيثها المستعجل ويرى ويسمع حسها هو دونها في قاع بحر مظلم متهول أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني الزمان الأول يا من يرى في الزمان الأول yeah.